në nivelin taktik, një sistem i shtrenjtë lehtësisht mund ta rrëzoj një dron. Nuk është problemi këtu. Problemi më i madh është kostoja që mbar kjo gjë. Pra dëmtimi vjen në nivelin strategjik, duke i imponuar palës që është duke bërë mbrojtjen, një kosto kaq të mëdha sa që ta bëj luftën të papërballueshme në fund fare. Pra është ajo, si thonë ekonomist, cost exchange rate, pra aja vlen barra qeran që të përdor unë një tank për të vrarë një mizë, ndryshe. Kështu që në rastin se do të bëj fjalë për shembull për goditjen e objektivave strategjike, shtabet e komandimit, bunkeret bërthamor, vend strehime në infrastrukturës kyç ushtarake, sigurisht që një raket balistike bën dëmin më të madh të mundshëm dhe ne e kemi parë këtë në disa raste. Por kur bëhet fjalë pastaj për të mbrojtur thjesht sistemet e thjeshta operative nga një sulm i një droni të vogël, një raket mund të bëj punën, por kostoja që mbart ky lloj veprimi taktik është shumë e madhe. Pra, në një farë mënyrë nëse do të ishte një skenar ku në mënyrë të vazhdueshme mbrojtja shpenzon $1 milion ose €1 milion për të ndaluar një dron 20-30 mijë eurosh, loja ekonomike është eventualisht e humbur dhe rrjedhimisht ajo strategjike.